Kosova ka policinë dhe forcën e sigurisë së saj, që konsiderohet se ka përmbushur kriteret që të jetë ushtri. Por edhe pse ka këto dy institucione të sigurisë, shteti i Kosovës vazhdon nga shtetet e fuqishme evropiane të konsiderohet si vend i pasigurt. Parlamenti gjerman ka vazhduar mandatin e trupave të Bundestagut në kuadër të KFOR-it edhe për një vit. Deputet nga atje e kanë quajtur Kosovën vend të pasigurt, kurse në anën tjetër, sipas njohësve të çështjes së sigurisë në vend, mandati i KFOR-it është i nevojshëm në Kosovë së paku edhe 5 vjet, deri në forcimin e institucioneve lokale të sigurisë. Nureddin Ibishi, antari i Komisionit për Punë të Brendshme dhe Siguri në Kuvendin e Kosovës, konsideron se Kosova ka ende nevojë për pranimin e KFOR-it. Kjo dhe pas transformimit të Forcës së Sigurisë së Kosovës në Forcë të Armatosur të Kosovës. Mbetët forca kryesore mbështetësin në mbrojtjen edhe sovranitetit të së territoriale tash për momentin. Normal që ajo do të shkon bashkëpunim me FSK-n edhe në pritje që Kuvendi i Kosovës së shpejti do të fillon procedurat, edhe ndryshimit të kushtetutës, amandamentimit, edhe normal edhe ligjit për forcët armatosura të Kosovës, që në formë është e parapo me rishikimin strategjik sektorit sigurisë. Kurse Skënder Pretreshi nga Qendra Kosovare për Studime të Sigurisë ka thënë se mandati që ka policia është vetëm sundimi i ligjit dhe siguria, mirë po KFOR-i ka mandat për mbrojtje. Na duhet ta dimë që misioni i KFOR-it nuk do të jetë misioni i përjashtëm Kosovë, mirë po ky mision duhet që gradualisht me reduktimin e rolit vetë dhe mandatit vetë në Kosovë duhet i transferoj kompetencat e tyre tek organet lokale të sigurisë, që është Forca e Sigurisë e Kosovës dhe Policia e Kosovës. E komandanti i KFOR-it, General Major Filuole, ditë më parë kishte deklaruar se sfida më e rëndësishme për KFOR-in është krijimi i konditave të nevojshme për tërheqjen e tij nga Kosova.